Një sasi droge është sekuestruar gjatë ditës së hënë në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, në autobusin e linjës Tirana-Athin me targ Korç 7579B. Është gjetur 30 kg shash. Policia e Korçës ka njoftuar se kjo sasi ishte brenda çantave të bagazheve të autobusit. Këtë herë kanabisi mendohet se kishte destinacion Greqinë. Ndërkaq policia ka ngritur hetimet nëse posejduesi i çantës me drogë ka qenë njëri nga pasagjerët në autobus apo vetë shoferi i autobusit me targa të Korçës. Policia ka arrestuar më njëherë shoferin e këtij autobusi, ndërsa nën hetim janë edhe pasagjerët që udhëtonin me këtë linjë drejt tokës Helena.